Tornado është një prej 30 pëllumbave të Soni Arapit. Ai thot se shpendi është më i veçanti dhe i ka vënë këtë emër për shkak se është më energjiku. Në shtëpinë e tij në fshatin Gurrës të Lushnjës, çdo ditë pasi mbaron punën, së bashku me dy vajzat e tij, Soni merret 2 deri në 3 orë për të stërvitur pëllumbin. Për të dhe vajzat e vogla, Tornado është bërë një pjesëtar i familjes. Është shumë i dashur, ku kam parë në çdo vend, unë ka rastisë një herë syri që shikoj një gjë të tillë. Mund të kenë stërvitur brenda për brenda vetëm në kafasje, mund t'i ushqejnë, që mund t'i vitet dora, kurse në terren që shi bëj unë këtë stërvitje që e nxjerrën qytet dhe në çdo vend hapësir që largohet pothuajse 2-3 kilometra nga unë dhe kthehet prapë aty ku jam unë. Personin zogu ka aftësi të veçanta, pasi kur është në udhëtim me automjet, ai arrin ta ndjek për kilometra të tëra dhe të qëndrojnë mbi krahun e tij në qytet. Kaloj çdo 3-4 orë në ditë me këtë bashkë dhe është më është bërë si pjesë e familjes dhe njësoj si fëmijët që kam të dy. Edhe është një gjë që më jep kënaqësi shumë, nuk e përshkruaj dot, nuk e di, nuk e them dot se sa mund të jetë ajo, por për mua është një gjë e veçantë. Është një gjë e veçantë se nuk më ndahet sa më shikon mua, është shumë i pasionuar dhe nuk rri dot. Makinë kudo që shkoj më ndjek.